Me brojen, për shembull, ju luani të dy mirë? Dërën, kjo është i pytje që pa tjetër që në luhen mirë. Jo, jo, luani mirë, kombinoni do me thënë, jeni të dy pyka, njeri mund kombinoj, bëni mure, njeri është i shpejt. Nuk e di këto skema, se kam në Jula Mata, në i do mi shpjegoj. Unë nuk kam pasur mundësi që të luaj me Brojan deri tani. Kam pasur mundësi të luaj me Manaj, me Uzunin, me Balaj. Besoj që në të ardhmen duke filluar ndoshta edhe ndeshjet, këto dy ndeshjet e radhës që mund të jenë partner sulmi me Brojën, apo mund të luajmë në tre përpara. Kështu që do ta shikojmë fushën e lojës, por patjetër që Broja tani nuk ka nevojë më për kamend se çfarë kualiteti ka, dhe besoj që është një potencial shumë që do na ndihmoj shumë, jo vetëm tani, por edhe në të ardhmen. Që ta shikojmë fush, edhe më mirë t'ja lëmë fush.